I'm the rapper, I'm the rapper, I'm the rapper. Ndërsa Miss Albania, Deniza Kola, nga Shkodra u shpall Miss Scholarship. Falni. Scholarship. Vlerësit e ndërmarjeve, si duket, kanë vlerësu... Pa, vlerësuar, qëtësuar. Iqë më vërë qafet njerë. Ata po silin të ksheshi qytetit. Ata po vinin të këtërekom pëshizi. Gjatë ditës do të të zbres në 64 friqë... Falni. O, prapa vija juve, prapa krys, prapa kokës, një boks, kështu. Ne jemi këtu që t'u aletsojmë për këtësaktimi dhe përgaditjen e darkës Solemne. Magistrala, akuzon Ministrin e Telekomunikacionit për manipulime me pender, edhe me pender, të reqit manë.